reaguar Olta Boka ditën e djeshme në profilin e saj në Instagram duke thënë: "Le ta shpallim ditën një shkurt fest zyrtare pasi Luiz, Ejllit dhe Kiara Tito u puthën së bashku, duke bërë tag kështu Kiarën edhe Luizin." Por nuk është e vetmja këngëtarja Olta, e cila ka publikuar për krahin e saj për çiftin Luiz dhe Kiara. Pa diskutim që ajo ditë ka qenë dita e tyre, ato e kanë shijuar në maksimum, janë munduar të kënaqen pafundësisht dhe të shijojnë njëri tjetrin në atë moment ku e gjithë bota mund të jetë kundër tyre, ose të gjithë personazhet ju urrejnë në maksimum. Kjo është loja Big Brother, por tim të themi që çifti e shijoi shumë performancën dhe dasmën e tyre në Big Brother VIP Albania që do të mbahet mend gjatë gjithë kohës.